Kryeministri ynë, zotri Kurti, nuk mundet me qenë edhe moralist edhe mashtrus. Edhe Angel edhe Superhajn. Përshëndetje miq të dashur. Shkojna me videon e radhës. Kandidat për PDK. I harruam që pat për besë, qaq i vlefshëm është. Po do e rikujtojmë gjatë videos. Miq, kanë thonë, kur t'ja bojsh gropën dikujna, bjen vetë në to. Pse po them këto miq të dashur? Shkojmë të dëgjojmë videon, të diskutojmë së bashku. Këtu, ditën e kaluar, javën e kaluar, do të thotë ditën e premte, isha në veri për të demonstruar se si ende funksionon dinari serb dhe se si ende janë strukturat paralele duke funksionuar. Qyre miq të dashur, ky që s'munet me nejt pa to, ky që i njep cep më cep kriminelat, që hala ende e kanë e dinar dikun aty këtu. Por, unë e kam informacione miq, domethënë nëpër rrjetet sociale, që ky ka pagu pare, një farë punë benzinit, i ka dhonë pare kishe në me bo video, me bo kishe po pagu me dinar. Një farë pose nuk e din që që pa temën e farë katuni, gjoja pas ka ble me dinar Serbisë. Këto janë dezinform, dezinformata të pakuptimta, miq të dashur. Shkojna e lutem. Dhe gjë që do ta dëshmoj sot nga zemra e Kosovës, në Graçanicë, ku të gjitha ato që ja kam ble, do t'ja shti në këtë zarf dhe do t'ja nisi nga posta paralele serbe në Graçanicë. Kryeministër, i dashur, mashtrus dhe zullumqari ma i madh i Republikës Kosovës. Kur thu ti zullumqar kryeministrit, sikur me thonë PDK-ja unë s'vjell. Apo unë s'kom bo sen. Qashtu është kur thush ti, për sytë ballet. Njeri ma pa i ndërgjegjshëm, njeri pa, ma pa i moralshëm se ti, s'kom pa hala. Munohesh me bo, çmos me shpif, vetëm për me ardhë kryeministri, me bo domethonë deputet e me akuzu kryeministrin. Kjo një PDK-ja, vetëm me akuza, a me akuza të rrejshme, me akuza të rrejshme. Kjo është miq me të vërtet me ta ik trun, no? Po shkojna, shkojna. Këtë mashtruse, këtë mashtruse, ta kam ble fillimisht në barnatore dhe aty i kam ndruar eurot duke marrë kusurin dinar. Këtë po ta dhuroj. Kallxoj mashtrus, kallxoj mashtrus që ti ke bo këto për filma. Le del ai ilegal, Le del ai ilegal, le të, le të shet me dinar, e tani flasëm. Amo ti një shumë mirë, ka i thu, no, no, ami dinar, dinar, ami. Këto filma, shita ti kujt tjetër, jo neve. O mashtrus, o degjenerus. Po ta nisi me post që ta mashtrosh vetën tash e mas. Ngone mirë, mirë, Çka po thot? E ka ble cuclën, se s'kom drejt me, me qitë, sidomos në Youtube, kur është në Facebook edhe TikTok është pak më ndrysh, po Youtube ja ka është strikt. E ka ble cuclën, domethonë edhe tash po ja çon kryeministrit me, me post. Edhe disa gjëra tjera, po shkojmë t'i marrëm me ren. Dhe nga aty, me kusurin, me kusurin atyre pareve, kom vazhdu me një kiosk, me ta ble një paqet duhan, se shpejt kena me të pas në dyz, dhe ka me të vy me pi. Miq, sikur të dike, sikur të dike ky, ky i po shpejt e ramet, që ka me arrestu sot, që i vynë për vete. E jo për kryeministrin, se kryeministri nuk e pi duhan. Më herët thash miq, kur t'ja bëjsh gropën dikujna, bjen vetë do. Kjo është gjithmonë ka qenë, gjithmonë ka me qenë. Shkojna miq. Gjatë fushatës, nga aty vazhdova me biznese dhe u mora dhe takova disa biznese. Më e dhimbshmja ishte një fabrikë në Prizren, e cila ishte eksportuese e Kosovës dhe eksportonte fafarona, e është mbyllë me 22 punëtorë, që ka. Po, është mbyllë, e vërtet që është mbyllë. Edhe shumë e shumë si ajo kanë m'u mbyllë. Amo, tregoje popullit pse mos bë dezinformat, mashtrus. Nuk bëhet fabrika ose pompa e benzinit tokë shtetit. Jeni mësu ju kapitali. Ne bojmë çka dojmë. A s'ka ba blok. Tap, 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 s'ka është mo. Nuk ka mo më mush parlamenti çoban e çobanesha. Hmm. Vetëm me laps, me dije e me shkollë. Se ti barkën e kishe mush plot, ama këtu, hmm, si me konë prej PDK-së. Kështu që nuk, nuk shihet fort për të madhe. Shkojna me, shkojna. Se ky është harxhi për besë, po. Ky që me kesh ka herë. Pas aktiv dhe kishte 12 fermer të cilët punonin për të. me lov. Secili fermer kishte nga 15 deri në 20 punëtor të rregullt dhe në kohë sezon. O po zoti, të rregullt, ha? Aman ja Rabbi. Pse more burrë s'i mbylli këto tjera që janë në rregull? Pse more po gënjen ashtë i qare? S'po të vjen turp? Për çfarë arsye? Pse gjitha ato fabrika që në Kosovë s'i ka mbyllë? Hmm? Po, po të nisna pej, pej Vushtrrisë, Binin, në Pestovë, Çipsin, e tjere, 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 tjere. Pse s'i ka mbyllë to? Mos vallë to janë me LVV-në? S'janë. Se e di që po foli, s'janë. Po janë në rregull s'i ka mbyllë. Mos del me bo këtë bark madh, dezinformat, se s'ka hije. Mos ja hup, se vetë ja ke hup autoritetin, po dhe qatë bark që i ke mush, mos ja hup autoritetin se një bark ka morit koftë, se turp. Turp. Shkojna mi, shkojna keshëm dhe pa, shkojna. Pune, kjo fabrikë dhe fermerët e saj kishin deri në 30 punëtorë. Do të thotë, i dashur Albin, mbi 220 punëtorë i ki larguar. Ma, poshtë, zoti, mos dhe me nisë me kajtë. Ma, bre, mos ja bo kështu, ma. Ma, se na shtinin gjëna poshtë, zoti, amonit koftë. Kur ju i keni leju këta me bo fabriken, u duft jo mi ndërmarrë të sene. Mi thonë, jo jaran, nuk të japëm lejen, nuk të japëm patentën, o qysh dushtoni, me ndërtu një fabrikë, ose mi punësu 20 punëtor, kur nuk ki diplom, ose kur nuk ki tokën tonë, ose kur nuk, e, nuk i plotëson kushte, shkurt, shkurt e shqip. Tash po del aty me lot krokodili, ty dush me dit, që ju shkoni në shtëpi, edhe vjen ai, a, kur vjen ky, tani është diçka tjetër, pa plot. është diçka tjetër. Sikur t'jenë Zveçana, apo? Kur juve s'jav ka ni kurrë n'jetë hiç, absolut. Shkojna miq? T'i tregojmë se, hm. Duke e dëmtuar dhe shkatërruar ekonominë e vendit tonë. Andaj edhe kjo. Sa nuk na vjen kjo ekonomi kriminale, sa s'na vjen kjo ekonomi false, sa s'na vjen kjo ekonomi që i ka bo pa njerëz e i ka bo në tokë shtetit. Sa s'na vjen neve. Nuk ndërtohet shteti me hajni, me vjedhje, me kriminalitet. Kjo është për keqardhje, çka i ka thu ti? Tash ka vjedh, ai ka bo miliona sene, ka zonë tokën, e ka uzurpu tokën e Kosovës, e leta është, a? Jo, more, po zoti, hajde PDK, hajde. S'ka daja teze halla nipi mesa. Në fabrikë që është mbyllur pardje, po ta nisi një pako prej tyre dhuratë, sepse këta fanfarona djegës nashta kanë me të kthjellë në herë. Ha, në fund kemi hongër këtë. Duke shkuar për Gjakovë. Se këta gurë, po. Mbi qindra biznese të cilat i kishën mbyllur. Ishin mbi 100. Po pse po rren bre ta marroftë zoti ftyrën, qindra, thot, qërë çfarë, çfarë ignoranti, çfarë psikopati. Qindra fabrika, dhe i kam, krejt fabrika që janë mbyllë, ndalë ashiqare. S'pata qare pa të thonë, po rren o njeri. Ti s'paske stacion bre burrë. Ti s'paske stacion o burrë, veç të rrejt, të rrejt, të rrejt, të rrejt, Allah. Ti dhe barkun e ke murë të rrejt, Allah. Edhe barku të paska fri të rrejt, për rrena, Allah. Py, ja zik të koft. Shkojna, miq? 85 biznese kur hyra dhe i lexova. Aha. Ama herë që ke lexu, tash, sa interesant, a, por si të ballit të pështine, po më pështine me kesh. E kanë herë, po vjen edhe me kajt. Kur po vjen me kajt, kur po di që ti po rren, po punon na prap. Shkoj miq. Këto të cilat bëjnë përpunimin e rërës dhe zhavorrit. Po. Tash e dy vjet ua kishe marrë licencat. Janë mbi 10.000 punëtorë. Kur ja keni dhënë, a keni ve, a keni pyet? Kur i keni leju me, kur i keni leju me punu, a i keni pyet, a kanë licenca, qysh i kanë marrë? Se ata e pas kanë, derisa e kanë marrë, se e pas kanë, po qysh i kanë marrë? Me Radoiçiqin, apo? Bashkëpunim me Radoiçiqin, po? Apo me leje të babës, e dajës, e të hallës, e të mixhës, apo? Pse s'po ja merr tjerëve që janë tu punu sot? Kallxoje popullit, votuesve tuj, jo mu, se unë e di. Torë që i kishin largu nga vendi kryeministër. Si duket ti nuk je argat i këtij vendit me punu, po je argat i ndonjë vendi tjetër. Jo, nëse Albin Kurti nuk është argat i, ar, argat i Kosovës, më fal, vallahi edhe ti hiq. Ti mund me konë një farë planeti bitokësor. Sa është tokësor jo, mos e bo zot. Që ky gjuhë që e ki ti për kryeministrin, vetëm u bo deputet, është turpi i botës. është turpi, turpi, turpi i botës. Del, nxëne kryeministrin diçka që ki fakte o burrë. Mos shpif se s'bon. Mos shpif se s'bon o burrë. Edhe që jo politikë, unë e di që në politikë duhet me rrejt. Po jo bash është është i qarëve. Jo bre bash kështu se s'lon njerëz me rrejt o burrë. Nuk të lon njerëz me rrejt se shkon atje ku shkove sot. Shkojna miq? E ku ku nona. Në vend se me punu na, këtu, me ndërtu, me zhvillu këtë vend, ti shkon i mbyll bizneset. Jo more, me punu ilegal, po. Me mashtru, me vjedh shtetin, tokë shtetit, po. Jo bre, po s'ki faj se jeni mësu, PDK mo. PDK mo, që me thonë, PDK, AAK, LDK, veç kriminela, krima, krim, keni bo, veç. Krim do me thonë pasuni shtetit, a, pa keqkuptime. Po foli deri aty ku muna mu avit. Krim do me thonë, keni uzurpu toka, keni ble tre are, keni shit 5.000, 7.000, keni pru asfaltin, asfaltin deri n'shpisë, i keni dhonë diploma që p'i merr kryeministri sot me pare, ja kjo është miq. Kjo është krim. Plus, Ti del bashkëpunon me shkija atje, i thuj paguan shkijet. Simas dezinformatave që po dalin, jo dezinformata, po sikur informata se gabova, më falni, që janë nëpër rrjetet sociale që ti ke pagu por me bo filma, me bo këto filma. Asnjëherë s'e ke qitë mirë, e ke qitë postën e ke hiq, ku me ditë ku ke marrë atë fotografi të postës. Jo, po benzinën kur e ke bo, s'e ke qitë njerin, ka, ka po të jep Kush po të jep? Cila po në benzinit që ke qitë? O injorant, o rranc, o dallavergji, ku në peshe tonë, eva? Amonit kohë mo, s'i hamna këto fore. Thash më herët tonë, si me konë për PDK-së me thonë unë s'rraj. Qa kështu ja ke bo ti kësi ove? A mos po tecin? Nuk po tecin. Për fat mira, lkuna pak për veni, por opa. Shkona, shkona mi se ka ala, ala kena me kesh. Mbi 10.000 punëtorë i ke largu prej punës që kanë marrë rrugën e Evropës për shkak tondin. Au, au, mos e ma nishe zemra, po është zoti për shkak të Albin Kurtit. Hajde, rran, hajde. Dhe këta zhavorr ma kanë dhënë dhuratë me ta dhënë, që 10.000 punëtorë i ke largu prej punës. Qa s'ka kapacitet, miq? Merret me zallë, me fafarona, me dezinformatat shkive, del në tona që mi po këtina. Po po e ndëgjojmë. Që ka e, ka e paketon kryeministër, që? Kryeministër sa rrova dhe pak. Aj, ku kulona e maru. Për si të balet, me të dashër. Ke harru qa ke thonë për arat e bukës, Qëre? tana ti ke shkatrru, ju ke Qa ka shkatrru, o ignorant? Po kur ke pos ti buk ma shumë Kosovë se që tash, ose rezerva shtetit se që tash, kur ke pos ma shumë o ignorant, o rrenc, o dezinformus, kur? Kallzoje popull, tregoje popullit o burr, mos del me gënjy këto. Asnjëherë prej mas lufte nuk kena pos, nuk kena pos ma shumë rezerva shtetërore. E. E ti po del po rranë këtu, a? Ik, ik, dezinformus, rrenc. E, miq. Unë kur thash që bjen ajo, bjen kjo, kur t'ja bësh gopën dikujt, a bjen vend to, ta shkojnë atë ndëgjojmë miq, sot çka i ka ndodhur. Çka jam tu bo? Unë jam tu lyp një të drejtë, dajës jam, veç kallzëm çka jam tu bo. Ta dajës. Qyre miq, sot ja kanë rrëzu benzinajën, dajës tire, nuk pe di ku është kjo benzinaj, po s'ka rëndësi, kryesoren tokë shtetit po. Kryesoren tokë shtetit po. E sot ka ka dalë aty tu shti me polici, po shkojna miq, të ndëgjojmë pak. Se nuk po nihet mirë miq, sepse ka, ka shumë zhurmë në komunikacion. Pse po rren o dezinformues, cilat rregulla? Ku është leja? Që, çfarë rregulle? E ke bo pompën e benzinit në tokë shtetit. Sa kom PDK-ja? E tash, po del po thun me rregull, ku jenë dokumentet? E para, e dyta, ku a daja? Cili daj? Daja t'pas ka çu ty, si nip, me mbrojt atë benzinajen. Kallzoj, shte, kallzoj popullit, cili daj, cili deputet? Se 100% deputet është ky. Kallzoj popullit, cili daj? Kena punu e kena luftu për këtë vend. Po, kena luftu, kena punu për këtë vend, po, po jo tani me shkry. Me zhgllavit që që apo i kaj analisti njërit grudës. Qysh po doni jemi thirrë në PDK, kur e keni zhvat tu vjedh Kosovën. Edhe unë po thom qysh, e keni zhvat Kosovën qysh. A keni thonë me mbyll biznesin, e kena mbyll me prit vendimin e gjykatës. E keni mbyll se e kom pa leje, që keni pas qare, jo me hatër, me qare. Sepse shteti është shtet. E kjo është kur funksionon shteti. E jo shteti me halla, me daja, me nipa, me mesa kusherina. Qysh muni me dal jëvët? Hyna vendimin kallzëna. Kjo është shkurt politike, veç pse kjo është me PDK. Kush e tjetër s'ka? Gone. Kallzëni dhe, jemi PDK dhe kemi u lujt në unë, kemi u lujt. Këtë edhe në rregull. Jo, jo, ne nuk e, në, jo, jo, qeveria s'ka nevojë me ja kajt në më më myt këtë, më falni. Se me fjalë tua po bjen në to. Qeveria nuk është qeveri, qeveria është që nimon, qeveria po që ke parën, qeveria po nimon popullit. Jo oligarkëve. Jo atyne që uzurpojnë toka, jo atyne që bojnë biznesin në tokë të Kosovës. Dhe dalin edhe këtu tash që rraven para kamerave. Jo, është pronë e dajës, unë jam dalë me ndihmu dajës. Daja le të vjen aty, daja. Cili, kush është ai daje? Cili është daja jotë? S'po kallzoni qështu. Kallzoni, dhe kur që ta për inati, kena... Që këtë zojën? Këti trimit pi thot që u dalë këtu që i theke kryeministrit, i theke rranë, se qas i theke, kjo princesha, policia po thot, apo ma liro ven, asnjë fjalë sa dua, ma liro venin. Shkojna miq. Zoj, zoj, çka jam tu të bo? A po më kallzon për morë sa qenë çka jam tu të bo? Çfarë trimi, jo? Cilën statut, cilën sa qenë dushtin e vi vetë. Veç kallzon poshtë, sot është çka po të bëj. A po më tregon çka po të bëj. Se unë dal jashtë, se unë dal jashtë, po si kallzon çka jam tu të bo? Çka jam tu të bo? Unë nuk ta lyp një një. Çka? Çka? Oh, ho, ho, e miq të dashur, tash t'i kthehem pe fillimi. Qatë paketim që ke bo i dashur, këtë kanë me t'ardhë ty. Edhe cusla, edhe cigaret, edhe gurt, e në fund fafaronat. Kështu që e bofshi najt mirë aty, kur të mbledhësh men, që lexoj çdo libra, atëherë tani vjen ashet të men. Edhe kërkon numrin 500 PDK. Miq të dashur, Zoti ju rujt, kjo ishte video për sot, mirupafshim në videon e radhës. Pozitë, opozitë, ju përshëndes nga Oslo, respekt.